Sot, biznesi më i suksesshëm është thjesht politik. Nëse ne duam të zhvillojmë ekonominë, nëse duam që qytetarët të futen në supermarketet private duke i bërë planet ashtu siç duhet me një si thua libër financiar, jo me 10, ne kemi nevojë që të heqim kanibalet e politikës nga kurrizi i supermarketeve shqiptar. Që do të thotë, e vetmja mënyrë për të arritur këtë gjë është që ne të penalizojmë politikanët që futen në politikë për të përfituar në mënyrë financiare.